Atualité est une console. Viktor, paskor, si e sheti? Paskor, fa do si, kë, sa vetin, pan, më fol veç në pjedestal. Shiko, diaspora është shpirti i ekonomisë tonë. I ekonomisë? Po, dhe natyrisht që diaspora jena na. Dhe më thonë, një piesë e konsiderushme popullatës nuk ka shumë vite që ka shku, edhe kur ne e kritikojmë dikan. Na do më thonë, nuk i na qenë atë livdu dikan mrena këtu, po çka pritet prej diasporës? Nga diaspora pritet që kur të vinë këtu, na të importojmë nga ta civilizim. Dhe më thonë, një qytetar i yni që jetojnë në Gjermani, dhe të vjenë dhe të sjellët si Gjerman, edhe të nga kalëzën, nga sjellë pa kulturë Gjermani këtu, jo të e kunder pa. Dhe më thonë, plët persona nga mërgata që vinë, jo gjithë, për një pjesë e konsiderushme e tënë, kur të vinë këtu, nuk sjellën njërë civilizume, sjellën për kundra zi, qartë, në krejtë, nuk e di që ka i gjonë. Do më thonë, së kur tash së pëdu, se kështë e morë një shambull shumë banal, do më thonë, po, duhet të silen e mënyrë të civilizume, duhet në amsojnë, dhe ne ka pak Gjermani, duhet të silen, do më thonë, një pjesë të Gjermanisë, duhet të silen Kosovës e të Zvicrës. Dhe jo, dhvinë këtu edhe të dilinërisë në krejtë, të silen e mënyrë, do më thonë, të morin ato kerët, të rokin ato kerët e shtrajta, që shkojnë i morin shumica me qira ose me kredit atje, vetëm për marë këtu, me hypë kjerëve më të shashtris në qandër qytetit atje. A jemi të njejt kulturalisht, sot për sot? A kemi filluar të ndryshojmë? Ne jemi të njejt kulturalisht, mirë, po nga diaspora, një pjesë e diaspora që ka fjetruni. Dhe më thonë, nuk po ecin me hapin e kohës. Kosova, me gjithat, nuk është në stadin e njejt të civilizimit, të përparimit sot, sikur ka qenë para 3-40 vjetëve. Sot ka përparim shumë atë mapë. Një pjesë, konsiderushme të diaspore që ka fjetë truni atje. Dhe më thonë, një morin, ta shte shkojnë me ato dasmat tradicionale, ku tradionë dhe të thëtë, okej, na ja dhe mund të mbahet mirë, po nuk duhet të jetë pjesë e përgjithshme kulturës tona. Dhe më thonë, ne presim nga diaspora që të sjellë civilizim. Ta, dhe më thonë, jam të thonë që atë komplet kësaj deklarate. Pra, jeton, si sheti raportet tona me bashkarditarët tonë? Pjesa kryesore që ka u dash më thonë për diasporin, u tha prej Zotit Gëzhaliu dhe pjesa tjetër nga Zotit Buzhala, është problem sepse me full për diasporin, diaspora në tërsi jenë shumë sensitiv, qëka dhe që thu, shnet mi thonë plaq që doket. Në më thonë, kur ti flet për diasporen, gjithqysh je i shomë. Nuk e di pëse ta mënë s'ju bjenë. Masnej, është edhe një problem tjetër që ata vërtit e dojnë Kosovën, po ondrat i shojnë gjermanisht. Tash, me dosht Kosovën edhe mi po ondrat me honësin, dalojnë. Sepse është pak problem. A vujnë për Kosovën?